pjesën e dytë të emisionit jam zhvendosur në një tjetër pjesë të, të bulevardit dëshmorët e kombit, aty ku prej 10 ditësh është vendosur çadra e opozitës, ku në mesditën e 18 shkurtit, Basha dhe pasuesit e tij, po dhe pjesa tjetër e opozitës, kanë nisur një protest dhe kanë bërë të qartë se nuk do shkëputen nga bulevardi dëshmorët e kombit deri sa të realizohet kërkesa e tyre një qeveri teknike. I ftuari im i kësaj pjesë të dytë është Zoti Kreshnik Spaiu, kryetari i Aleancës Kryqëzim. Zoti Kreshnik, përshëndetje. Përshëndetje. Do doja dhe unë që të ceknim fillimisht në, të, në fillim të bisedës atë incidentin që patët rreth 2 ditë më parë kur ju goditën. Dërhyri policia dhe ai personi që u ndalua, por në fakt e keni investiguar çfarë ka ndodhur? Po ishte një mesazh që më erdhi nga qeveria dhe nga aleatët e Partisë Socialiste. Tre veta të paguar erdhen dhe më goditën nga pas. Ashtu si në çdo luftë ka prit, ka dhe kurthë. Dhe Edi Rama shquhet si njëri i cili nuk e përballon luftën, po është njëri që ngre prita dhe kurthë kudo. Është njeriu që ngul thikën pas shpinë. Dhe ky ishte një mesazh që Edi Rama vazhdon të godas kundërshtarët e tij pas shpinë. Ishte një goditje e cila mu dha publikisht në mesin e çadrës, por t'i dhënë mesazh gjithë protestuesve dhe qytetarëve që guxojnë që kur ata marrin kurajin për të goditur Kreshnik Spahiun, çdo qytetar është i prekshëm. Po pse akuzoni Edi Ramën dhe aleatët e tij? Ndërkohë që media ka raportuar, kanë nxjerrë dhon fotografi të atij individi që ju goditi që edhe me Berishën dhe tek monumenti i Azem Majdarit, pra do ne kanë pasqyruar si një militant të Partisë Demokratike. Dgjoj, bandat kriminale dhe krimi organizuar në qeverisje, i cili ka zënë terren në grupet parlamentare të Aleancës Socialiste, sigurisht kursin dhe pritën do të ngrinin me njerëz jo që kanë dalë fotografi me Edi Ramë. Foto me ish presidentin Berisha ka dalë gjysma e Shqipërisë dhe kjo nuk do të thotë që ky është militanti i Partisë Demokratike. Ajo ishte një prit dhe një kurth për t'i faturuar shumë akuzat tjera Sali Berishës dhe tjerë, po natyrisht sot Lulzim Basha dhe Sali Berisha, demokratët janë aleatët më të fortë të kuqezinjve dhe forcës nacionaliste e cila është krenaria e gjithë shqiptarëve. Po a e shikoni këtë dom bashkimin tuaj me Partinë Demokratike si të sforcuar nëse keni parasysh se fix 4 vjet më parë këtu ju keni qenë njeriu që ka artikuluar akuzat më të ashpra kundër Sali Berishës, keni quajtur kriminalin më të madh në historinë e popullit shqiptar. Dgjoj, marrëdhëniet e Kreshnik Spaiu dhe Sali Berishës nuk janë marrëdhëniet e dy çuna lagjesh. Nuk janë marrëdhëniet midis dy individëve, nuk janë marrëdhëniet midis dy personave dhe qytetarëve të një qyteti, po janë marrëdhënie institucionale. Sali Berisha dhe Kreshnik Spaiu përfaqësojnë dy kauza, dy logo, dy programe, dy parti politike dhe natyrisht për hir të interesave të Shqipërisë, ne jemi dy burra shteti që ti japim dorën njëri tjetrit kur Shqipëria dhe interesat kombëtare janë rrezik. Dhe përballë një mafje të rrezikshme siç është Edi Rama me banda të cilat kontrollojnë parlamentin, pa dyshim që ne i shtrim dorën njëri tjetrit, sepse ka një ndryshim të madh mes Sali Berishës dhe Edi Ramës, ka një ndryshim të madh mes demokratëve dhe socialistëve. Nëse demokratët kishin një qeverisje të korruptuar, socialistët kanë një qeverisje tërësisht të inkriminuar. Keni komunikuar gjatë kësaj periudhe, do në pa publikisht që Zoti Berisha erdhi tek ajo pjesa ku ju ishit vendosur në çadër. Dgjoj, prej 9 vitesh ku ishte takimi im i parë me Sali Berishën, por unë mbar në marrëdhënie të rregullta dhe shumë institucionale me liderët e Partisë Demokratike dhe me Zotin Basha. Partia Demokratike ka një kryetar i cili quhet Lulzim Basha, i cili sot është partneri kryesor dhe aleati kryesor i Aleancës Kuqezi. Ajo çfarë unë nuk mund të lë pa anashkaluar. Sali Berisha në 25 vite politik nuk futi asnjë kriminal dhe asnjë bandit në parlamentin shqiptar. Edi Rama, i cili premtoi shqiptarëve që do sillte një qeverisje ndryshe nga Berisha, zhgënjeu 1 milion shqiptar. I tha do qeverisë më mirë se Sali Berisha dhe çfarë bëri? Përveç korrupsionit i cili është më i lartë se qeverisja e demokratëve, solli dhjetra e dhjetra kriminal në kabinet qeveritar edhe në grupin parlamentar. Sali Berisha mund të ketë pasur ministra të korruptuar siç kanë qeveria e Maqedonisë, e Serbisë, e Malit të Zi, e Greqisë, e Italisë.
sepse korrupsioni është një fenomen politik në gjithë botën. Ndërsa Sali Berisha nuk solli asnjë kriminal. Fenomenin e kriminalizimit e ka sjell Edi Rama me partitë e veta aleate, të cilat ka partitë cilat janë kërkim apo ka qytete cilat gjithë deputetët siç janë Lezhë janë gjithë në kërkim nga Interpolin ndërkombëtar. Dhe mes një Edi Rama i cili është tërësisht i zhytur në krim, ka futur në parlamentin shqiptar njerëz cilët kanë kryvrasje, njerëz cilët kanë kaluar fasin me kokainë nga një shtet në shtetin tjetër, njerëz cilët janë marrë. Çfarë diskutuat me Berishën në ato takimin në pak minutash që patët te çadra? Dgjoj. Shtrëngimi dorës Krashnik Spahiut me Sali Berishën ka qenë fatal për Edi Ramën. Nuk ka gjë që ta shpëtoi Edi Ramën nga kjo marrveshje dhe nga kjo besë historike e dy kreshnikëve shqiptar, siç është Berisha dhe Krashnik Spahiut. Flasim më tej për kërkesat e opozitës. Keni thënë dohën që kërkoni një qeveri teknike, por në fakt qeverit votojnë në parlament. I keni 71 numra për të krijuar një qeveri teknike? Sepse jo, Rama është në legitimitetin e tij. Numrat kushtetues varen nga Ilir Meta. Kam dëgjuar debate pa fund që lidhen me pozicionin e LSI-s. Unë jam nga ata që i bëj thirrje Partisë Demokratike mos presi ish gruan nga divorci që është martuar dy herë që të presi të divorcohet nga martesa e dytë që për të martuar prapë me ish gruan që quhet LSI. Partia Demokratike duhet shkatërroj koalicionin qeveritar do apo s'do Ilir Meta. Ilir Meta, pavarësisht gjithave, unë mendoj që nuk është e keqja e Shqipërisë. E keqja e Shqipërisë është Edi Rama. Dhe unë i bëj thirrje Ilir Metës në mënyrë sistematike nga një media në median tjetër, ja kam thënë dhe përballë që njeriu i cili është varrmisi i LSI-së, njeriu i cili kërkon të bëj gropën dhe i ka vendosur pistoletën në kokë për mos u larguar nga koalicioni, është vetëm Edi Rama. Një armik ka Ilir Meta, ka Edi Rama. Nëse nuk të rriqet sot, Ilir Meta dhe LSI-a nuk ka asnjë shpëtim. Në fakt, Ilir Meta në intervistë që pati tek Arjan Çani para të premten, tha do unë që e opozitën e presë në parlament për të votuar vetingun, reformën në drejtësi. Dëgjoj. Si e gjykoni reagimin e tij? Unë mendoj që LSI-a në matematikën dhe programin e vet nuk ka kaos. Në qoftë se ka një parti që është pa kaos, është LSI-a. Ata thonë që kanë integrimin e vendit. Ka vetëm një mentalitet thotë bëhem me fituesin. Nëse LSI-a do shikoj që Lulzim Basha dhe Krashnik Spahiu fitojnë, vinë. Në qoftë se shikojnë që fiton Edi Rama, shkojnë të Edi Rama. Pra, në qoftë se ka një parti që varet nga frynera është LSI-a. Sepse ja ka bërë qartë elektoratit, hajdeni me ne se ne do shkojmë me fituesin. Në fakt kanë treguar se kanë qenë dhe në opozit. Po, por opozita e LSI-s ka qenë dhe kanë bërë një kërkesë, ku thonë do unë që e janë në parlament, sepse aty bëhet politika. Unë e vlerësoj LSI-n për një matematikë. LSI-a ka treguar burrërinë e saj në kohën kur demokratët dhe socialistët bën koalicion, i cili ka qenë i pafalshëm koalicioni PS-PD për ndryshu sistemin elektoral dhe për të shkatru komplet mekanizmin e votës. Dhe në atë moment Ilir Meta ka rezistuar, ka thyr vazët në parlament, por e pa që nuk i dilej se ky që një mekanizëm elektoral i cili që thik pas shpine dhe demokratët të cilët i ofruan atëhere Sali Berishës që ky sistem që do ndihmoj demokratët bën një gabim historik se sistemi elektoral nuk bëri gjë tjetër vetë se do favorizoj për jetë socialistët. Socialistët me këtë mekanizëm elektoral i kanë bërë gropën Partisë Socialiste. Pse? Partisë Demokratike. Sepse zonat elektorale dhe numri i deputetëve në jugun e Shqipërisë që ka numër më të madh votuesish është 4 herë më i madh se Veriu. Dhe nëse do ndajmë Shqipërinë në Geg dhe Tosk, në të majtë dhe të gjatë, në Malësor dhe Fushor, do keni parasysh që socialistët janë të favorizuar. Ata që i afruan demokratëve skemën elektorale të vitit 1998 nuk kanë qenë gjë tjetër vetë se tradhtar historik të kauzës së demokratëve dhe djathtës shqiptare. Prandaj LSI-a e provoi atëherë, doli e humbur me një deputet, e futi Sali Berisha në ndroq LSI-n se nuk kapte pragun elektoral. Dhe ky është fakt historik. Në fakt çfarë pritet të ndodh nga në këtë protest? Zoti Basha dy ditë më parë tha doon që luftë doni, luftë do të ketë.
po, luftë. Folin e luftë të donë me doketë elementune, se u folë për thyrje gjamash, për... Po, a ka, digjo, demokratët kanë një gabim, kanë 3 vjetë e gjysë, rrinë me kriminell tavolinë. Po si mund të bësh ligjet me kriminell në tavolinë e parlamentit? Si mundet të bësh konsensus politik me kriminellet në parlament? Si mundet të dekriminalizosh dhe t'i afrosh drejtsinë shqiptarëve me kriminell? Ai parlament meriton bojkot 1, grisje mandatësh 2. Demokratët sa nuk janë vonë, t'i lënë ato rroga se nuk vlen fare, këto 4 muaj, të bashkohen, këta janë deputet, këta që shikonin rrugë, e kuptoni si ndjehen këta, kur shkojnë demokratët dhe ulen me ata bandit në parlament. Shqipëria nuk meriton të ketë këtë parlament. Shikoni fotot e parlamentit të para 100 viteve. Po ishte krenari, kishe alamet burrash, me papion, me frak, kishin mbaru në Angli, kishin mbaru në Londër, kishin mbaru në Berlin, në Rom, universitetet. Edhe këta kanë qenë jashtë socialistët, po jo në universitet, në përburgje. I kanë vënë edhe lokaleve tyre, i kanë vënë emrin e qyteteve ku kanë bërë burg. E keni pa hapin në i lokal me Roma, po s'ka qenë universitet, ka bërë burg. Kudo që kanë bizneset e tyre, kanë nostalgji për burgun. Këta janë të çmendur, mora, si mund të bësh pjesë e kësaj. Dhe Lulzim Basha ka vetëm një zgjidhje. Qëndroj deri në fund në këtë kaos dhe kjo është luftë. Ty me flak bulevardit do të jetë ditët që vijnë, qoftë Edi Rama nuk e flet. Është metafora apo dohet konkretisht ty me flak? Metaforë, more. Po, un kam dhëm shëmbullin e parë me 21 janar i gjujta zyres kryeministrit, në 6 vjetorin, ku a i dha 1.200.000 euro, bleu gjakun e 4 vetve që u vran në këtë bulevard, për ta sjellë pushtet Edi Ramën. U vran 4 fukarenj për të ardhur 40 maskarenj. Si mundet tolerohet? Dhe prandaj me 21 janar në ndezëm pishtarin, dhe zjarrin këtu në bulevard për t'i prapuir 18 shkurti, 2 marsi, datën të vijim në cilën nuk do ketë kthim pas. Në qoftë se demokratët tërhiqen, dijeni se kanë lënë opozitën shqiptare dhe PD-n 12 vjet në opozitë. Përmendët 21 janarin, atëherë u vran 4 vet nga forcat e rendit, nga garda, donë 4 veta donë që janë përmendore këtu në bulevard. A e gjykoni donë që reagimi kësaj qeverie është shumë tolerant ndaj protestës suaj, qofse krahasohet me 21 janarin? E para, ka një ndryshim të madh në konceptin tonë. Socialistët kërkun ta marrin me forcë dhe me gjak pushtetin. Socialistët kanë ardhur 2 herë në pushtet. Kanë ardhur në 97-ën, ku hapën depot me armë në gjithë Shqipërinë, kanë ardhur dhe pas 21 janarit, ku kërciti pushë kanë bulevard. Socialistët nuk kanë mënyrë tjetër. Ata nuk vinë me votë kur. Ata vinë vetëm me arë. Vinë me kompromise, vinë me pazare. Dhe kjo është tërësisht e qartë. Ashtu si që ne kemi pas kritika tokën, në qëse ka një forcë politike dhe një person i cili ka moral, jam unë. Sepse kemi marë pjesë që në rëzimin e Ramizalis, gjdo kryeministër. Jam njeriu më i lumë të në botë që ka përjetu rëzimin e gjdo kryeministri. Nga Ramizalia, nga Fatos Nano, nga Wilson Ameti, nga Yuli Bufi, Pandeli Majko, Ilir Meta, Sali Berisha, dhe jam njeriu më me fat që jam bashku me PD-n sot dhe me Lulzim Bashën për të përjetu rëzimin e Edi Ramës. Si do të realizoni? Si do të realizoni rëzimin e ti? Po, koha sa të shohi dhe do të mësoj se ne sot do të bëjmë gjithë popullin këmbë aleat, e keni parë, unë e falenderoj dhe jam njeriu i cili akoma nuk kam dalë në podium. Pse? I kam thënë Lulzim Bashës, unë kam marrë si protestus. Nuk kam marrë të jemi parin këtë protest, po kam marrë që t'iki i fundit. Dhe Kreshnik Spahiu do t'jetë demokrati dhe patrioti i fundit që largohet në këj bulevard. Sikur ta trastoj 1.000.000 njerës, këtu edhe sikur t'hyjë në burg, unë nuk largohem ose iki nga Shqipëria. Kjo kaos ka dy mënyra. O ky që ngre prita dhe kurthe largohet nga Shqipëria, po erdhën pushtet, se gabimi demokratëve, di kush është, që e lanë Edi Ramën pa futë në burg, e lanë njeriu që shkatroi qytetin, shikoni si është me pallatet Tirana, nuk dalim dot në balkon, se na e ndryshon kanalin televiziv komshiu, ka bo pallate pa parking, pallate 5 metra, nuk ka lënë fush basketbolli, voliboli, ping pongu, pa bërë pallate, pse mos i ka bërë për shpirt babës vetë që vdiqë, jo,
i ka bërë se ka marrë para. Dhe demokratët kanë përgjegjësi që se futën burg. Po po ju jap fjalën. Që në qovë se kuqezin të vinë pushtet bashkë me demokratët, ka një kompromis. Vetim një kusht. Drejtësi dhe burg për këta zagar, për ndryshe, e di pse, se për ndryshe këta të rëzojnë prapë me 1 milion vota. Ha? U fuqizuan dhe u bën miliarder në opozitë. Ta si doon që do bëni drejtësi, po drejtësia është drejtësia është në parlament zotë. Demokratët dhe pasurohen socialistë. Zotë ishte pa ju, lutem për një pyetjes. Doon ta doon që do bëni drejtësi. Drejtësia bëhet në parlament. Gjithë komuniteti ndërkombëtar ju kërkon doon që të kaloni vettingun. Pse nuk opozita nuk shkon në parlament dhe pse e ka bllokuar procesin e vettingut? Qoftë ka një vendim burror, serioz, politik, institucional që opozita ka marr është që parlamentin ta ketë këtu në rrugë. Pse? Po në parlament nuk janë njerëz si Donald Luja, diplomat dhe njerëz shkolluar, po ka njerëz bandit. Ë? Un i jap dorën çdo diplomati dhe i them, po ti njerëz si ju janë pjesë e parlamentit. A dini që sot njeriu më krenar në këtë bulevard jam unë që su bëra pjesë e parlamentit? Po ku ka gjë më pozitive? Të kesh një nder kaq të madh që mos jesh pjesë dhe ti jesh deputeti këtij parlamenti. A mendon se ata respektohen më shumë se sa Kreshnik Spahiu? Jo. Jam shumë krenar fakt, që jam pjesë e këtij bulevardi dhe është mandat më i fortë se çdo kusht tjetër. Në fakt ju me formim jeni jurist. Ju me formim jeni jurist. Dhe e di domon që ligjet bëhen në parlament, nuk bëhen në rrugë, apo jo? Ligjet, reformat po bëhen nga ligjbërës, jo nga kriminal bërës, nga krim bërës. Sepse këta e zëvendësuan më gjenë 100 vite, një nga legjislaturat, qoftë të demokratëve apo të Berishës, që të kishte një kriminal. Po parlamenti i Sali Berishës ka qenë me Petrit Kalakullon, me Uran Butkën, me Pjetër Arbnorin, me Dash Shehin, me Tomor Dostin, me Tomor Malasin, pjesën e pinjollëve të elitës së çdo qyteti. A ka qenë kështu në 92-shin, në 91-shin, a ka qenë kështu në 96-ta, pavarësisht rezervave dhe gabimeve që bën. Dhe koha tregoi që ishin gabime. Pse? Se u pasuruan socialistët me drogë, me korrupsion dhe gjithçka tjetër. Dhe sot demokratët mbetën fukarënj. Shikoni sa të varfër janë protestuesit demokrat. Pse mos pasuroheshin këta, po të pasuroheshin socialistët? Në fakt këtu ka dhe njerëz të varfër, po ka dhe njerëz me makina 100 mijë euro. Ka dhe njerëz me makina 100 mijë euro. Ka dhe ish ministra, ka dhe ish zyrtar plan. Kjo është arsyeja pse un jam kuqezi dhe nuk jam PD, sepse na ndajnë dy gjëra. Un jam që ata që i kanë makina 100 mijë euro mos jenë më pjesë e PD-s dhe mos jenë pjesë e përfaqësimit, drejtimit të Partisë Demokratike, apo, por, nuk ndërhyjnë dot në politikat dhe agendën e demokratëve. Pse? Jam mysafir në këtë çadër, jam mbështetës dhe nuk jam njeriu i cili jap këshilla për këtë pjesë. Në fakt një këshill mund ta jepni, si mundet të mbyllet kjo protest, në qofse doon Rama nuk të rriqet, në qofse doon nuk kjo qeveritë të rriqet. Në qofse Rama nuk të rriqet, ka një mekanizëm i cili të shmonton cili është? Me revolucion zgjedhor. Në qovë se e para dyert e kryeministris po presin drynat kuqezit. Zinxhir dhe drynat çdo institucioni rrethon me demokrat dhe nuk lejon as kryeministra as ministra të hynë brenda bie qeveria. Ja keni propozuar bashkës të... Dëgjoj, po si se kam propozuar, unë jam njeriu që e them publikisht këtë në media dhe jo mos e them tavolin. Dhe si ka reaguar? Unë besoj që Lulzim Basha e dha përgjigjen dhe tha ty me flak, lufta me luft, të shpojmë gomat e makinave, të thujmë gjamat, të blokojmë dyrë. Më vjen mirë që Lulzim Basha, një lider europian, fillimisht po përdor gjitha mjetet paqësore. Nëse nuk do kishte një lider si Lulzim Basha, ata 200.000 njerëz do i kishin hyrë në zyrë dhe do i kishin tërhequr zvar. A e dini që çdo demokrat ka ardhur në protest me datë 18 për ta nxjerrë nga zyra prej kollaresh atë njerëz i cili erdhi me 3.000 euro kredi. Kur erdhi kryeministri tha jam me borxhe 3.000 euro. Mbas një viti bëri një vilë 4 milion euro në Surrel. A ka socialist që ta ka përdi këtë? Sali Berisha jeton në apartament akoma. Lulzim Basha jeton në apartament akoma. Ky njeriu vazhdon me saraje, po të shkosh i ka 8000 metra katror. Ku e gjeti ja la Kristaçi këtij? Prandaj Lulzim Basha ka një merit ndoshta edhe më të madh se unë, se të kisha qenë kryes të asaj turme sot Tiranën, kush e di ku do e kishe dhe zyrat e kryeministrisë do ishin këtu.
E me gjithatë zoti Spahiu, me gjithatë don që të bëhet një qeveri teknike, duhen 71 numra në parlament. Nuk bëhen këtu don as me ovacione dhe as duke djegur kryeministrin. Dëgjoj. Ju i lirë keni një eksperiencë në gazetarinë shqiptare. Shqipëria ka përjetuar dy qeveri teknike. Dhe unë e them për audiencën e madhe të emisionit 5 pyetje pa paramë. Dhe të gjitha këto qeveri teknike janë shoqëruar me qindra të vrarë. Dhe me një kaos total në gjithë vendin. Por të shmangur vrasjet, Edi Rama duhet të tregoj gjakëtësi. Nëse për shkallëzohet, Shqipëria mund të ketë vrasje, mund të ketë gjakderdhje, do ketë të arrestuar, do ketë plagosur. Për të mosu përsëritur në Thenjishi, për të mosu përsëritur në 97-a, duhet sa më shpejt krijohet qeveri teknike, sepse Shqipëria ka krijuar dy qeveri teknike. I ka krijuar dy qeveri teknike, qeverin e Wilson Ahmetit, për 4 muaj para zgjedhjeve, dhe qeverin e Bashkim Finos. Fatkeqësisht këto dy qeveri, e para u realizua kur Shqipëria ngeli dhe 6 ditë pa bukë, dhe dyta kur u bën vrasje. Edhe në atë periudhë socialistët kishin majorancën në parlament. Edhe në 97-ën Sali Berisha kishte majorancën në parlament. Por pavarësisht se kishin votat, nuk kishin votat në parlament që krijuan qeverinë teknike. Por ishte tryeza politike që realizoi një marrëveshje. Sot më shumë se kur, politika amerikane po orientohet drejt rrëzimit kësaj qeverie. Nuk dua të përjetojmë 97-ën, sepse amerikanët kanë treguar që kur janë kundër një politike të një shteti, erëzojnë qoftë edhe me forcë. A e dini pse ndodhi 97-a? Në fakt ambasadori ju ka thënë doon që gjinin parlament. A e dini pse ndodhi 97-a? Se marrëdhëniet e demokratëve me Bill Clintonin u acarruan për shkak të arrestimit të 5 spionëve grek në jug. Dhe Bill Clintoni që kishte sponsor Nicholas Gage-in dhe lobin grek atje kërkoi me forcë lirimin e 5 grekëve. Un kam qenë pjesë e drejtësisë shqiptare. Nuk u pranua lirimi i 5 spionëve grek, Shqipëria në flak. U hapën depot dhe amerikanët dolën hapur vetëm për 5 grek. Tani kthehemi këtu. Përpara 6 muajsh Edi Rama shkon dhe bën presion Donald Trumpit, presidentit Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe e kërcënon shtëpinë bardh. Thot fatkeqësia e botës dhe Amerikës quhet Donald Trump. A mendoni se Donald Trumpi do ja falë dhe Amerika? Edi Ramës, jo. Tashmë, politika botërore dhe timoni kanë ndryshuar. Duke ndryshuar... Nuk pa shikojmë ende këtë ndryshim, zoti Spahiu. Duke, po prit mërë sa a i ziu nuk ka ndryshuar do të zyrtarët e vetë në departament shtetit. Dhe pa dyshim që politika e Donald Trumpit është rëzimi i Edi Ramës. Pse mendoni që do ketë precedent ndryshe nga i 97-ës dhe i raportit të Bill Clintonit me demokratët, jo. Ky nuk e shndroj posimin e demokratëve në mësim. Tashmë ti mendon se ne rrim kot këtu, se na kam thonë qunat e lagjës dalin protest, jo. Ti jeni të bindur që ka një skenar më të fort pa. Cili është ky skenar? Dhe skenari do tjetë për shkallëzimi dhe mbështetja e fort ndërkombëtare nga Washingtoni për të rrëzuar. Cili është ky përshkallëzimi, çfarë nuk kuptoni me përshkallëzim? Flasim me tema konkret. Po, semin fund bisedës. Edhe një herë, rezistenca për të mbyllur dyert e çdo institucioni dhe për të mos lënë qeverinë që të funksionojë. Zoti Spahiu, falënderoj për intervistën. Dhe Shqipëria e gjithë ankëm për të mbyllur procesin zgjedhor të njëjtë.